Shpalosim traditën ton ishte panairi që bëri bashk shumë prodhues vendore zanatlinjë të komunës së Gjakovës. I tërë ky organizim, erdhi në randin e aktiviteteve të komunës së Gjakovës për të shënuar 25 vjetorin e qlirimit të qytetit. Ishte drejtori për bujtësi, pylltari dhe zhvillim rural në komunën e Gjakovës Gani Hajdaraj, që ju uroi mirëse ardhje pjesëmarrësve të panairit. Mirë që keni ardhur në panairin tash të organizuar nga komuna jonë, për nderë të 25 vjetorit të shlirimit të komunës tonë. E mbira e këti panajiri është që këtu përisho që në bëtë bashkë tradita dhe prodhus tonë të kësaj komune, vëroj që t'ju shkon puna mbarë. Ndërkaq, drejtoresha kulturës rinisë sportit në Gjakova, Dea Roka, tregoj se përgaditjet kanë shkuar shumë mirë për panajirin që pritët të zgjas tre ditë. Ne startojmë sot me aktivitetet data 12 dhe sigurisht që fillojmë edhe panajirin, që është i zejtarëve dhe i pjesës artizanale të komunës së Gjakovës, që është vërtet e rëndësishme dhe është pjesa më e veçantë e qytetit tonë, e cila do të qëndrojë hapur nga sot dhe 3 ditë radhazi. Përgatitjet kanë qenë vërtet e mira, ka qenë një ekip fantastik, duke filluar edhe nga ekipa e muzeut dhe të pjesa e drejtorisë për zhvillimin ekonomik, gjithë së bashku kanë arritur me bë këtë event më të mirë në platon e Lumit Krena. Panajiri u mirëprit edhe nga pjesëmarrësit, të cilët u shprehën të kënaqur me organizimin. Po besoj që ja vlen, do të shohin diçka. Gjakova është ka larmani zanatësh. Zanate artizanate, shetojmë na zanat art. Kështu që ja vlen për më ardh. Shumë bukur po më duket panajiri, ju kisha bërë ftesë të gjithëve që më ardh me vizitu panajirin e Gjakovës. Unë i bëj ftesë qytetit tonë Gjakovës për më marr. Me marë pjesë, po marëm edhe me në vizitu, edhe është mirë me i pa që artizanatet e Gjakovës janë aladu më thonë ka përnohën edhe në ka zhvillohën. Ky panajir është organizuar nga Komuna e Gjakovës në bashkëpunim me Muzeun Etnografik dhe aktert të tjerë komunal të angazhuar për të shënuar në mënyrë sa më dinjitoze ditën e qlirimit.